Përshëndetje dhe mirë se vini në Virtual Words, do t'jene me mua Sali Doçin për gjatë minutave në vijim për të parë disa nga reagimet më interesante të cilat vijnë të pasqyruara në rrjetet sociale lidhur me aktualitetin politik, por jo vetëm. Departamenti Amerikan i Shtetit konfirmoi mbrëmjen e të premtes se sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken do të bëjë një vizitë në Shqipëri mes datave 16 dhe 18 shkurt, ishte zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller, i cili nëpërmjet një statusi të bërë në rrjetin social X, shkroi se Blinken do të udhëtojë në Shqipëri dhe Gjermani, ku do të marrë pjesë në konferencën e sigurisë në Munich. Në të dyja ndalesat ai do të nënvizojë rolin e tik të aliatëve dhe partnerëve në sfidat globale, si dhe tek lufta në Ukrainë dhe vendosja e paqes dhe sigurisë në Lindjen e Mesme. Blinken do të jetë sekretari i gjashtë i shtetit që do të vijë në Shqipëri pas vizitave të mëparshme që janë kryer në vite të ndryshme nga sekretar të ndryshëm amerikan të shtetit. Në njoftimin e Departamentit Amerikan të Shtetit theksohet gjithashtu se kjo vizitë e Blinken vjen në kuadër të marrëdhënieve të shkëlqyera mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë, por gjithashtu lidhur edhe me samitin për Ukrainën që pritet të mbahet në Tiranë, ku pjesëmarrës do të jetë edhe vetë presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, siç ka paralajmëruar kryeministri jon Edi Rama. Sa i përket vizitës së sekretarit amerikan të shtetit në Tiranë, ka pasur një reagim edhe nga kryeministri Rama, i cili nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook shkruan se ardhja e një sekretari të shtetit në këto kohë kështë të trazuara për botën, si dhe zgjidhja për të vizituar rajonin ton, duke undalur pikërisht në krye qytetin ton, kanë një vlerë të çmuar për Shqipërinë. E teksa përgatitemi për t'i uruar mirëseardhjen mikut të çmuar, dua të rinënvizoj angazhimin e plot të Shqipërisë në partneritetin strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sekretari Blinken do gjejë një Shqipëri mirënjohëse për miqësinë pazëvendësueshme dhe për mbështetjen pa rezervat të Shteteve të Bashkuara në rrugën e transformimit ton rrojnësor. Sekretari Amerikan i Shtetit do të gjejë gjithashtu një Shqipëri në punë me rritjet vazhdueshme ekonomike me vullnet të prekshëm, transformues në sektorin publik dhe atë privat, por atë edhe me vedijen e plot të boshllëqeve e mangësive ende të shumta të cilat duhet të adresohen përmes thellimit të reformave që garantojnë mirë qeverisje në çdo nivel, fuqizojnë komunitetet vendore, promovojnë barazi inxhinore dhe të gjitha anët pozitive të tjera. Ka qenë ky pikërisht edhe reagimi i cili është bërë nga kryeministri shqiptar Edi Rama në rrjetin social Facebook. Tirana feston 104 vjetorin si kryeqytet dhe përgjatë kësaj fundjave po mbahen aktivitete të ndryshme në zona të ndryshme të kryeqytetit. Festimet kanë nisur në rrugën Myslymshyri ku janë DJ-t më të mirë të kohës, të cilët po dhurojnë spektakël dhe atmosferë për të gjithë qytetarët, të cilët kanë zgjedhur që t'i bashkohen festimeve përgjatë kësaj fundjave. Për mbarvajtjen e këtij aktiviteti, Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me Policinë e Shtetit ka hartuar një plan duke kufizuar pjesërisht lëvizjen e automjeteve në segmentin e rrugës Myslymshyri. Kryeministri Edi Rama vion traditën e tij të podcasteve çdo fundjavë ku sjell histori frymëzuese shpeshherë dhe kësaj herë bëhet fjalë pikërisht për dy motra nga Korça, të cilat kanë rrëfyer përballë kryeministrit rrugën e tyre drejt suksesit. Janë dy motrat korçare, Edi dhe Leli Xharkanin, që ndanë në podcastin e përjafshëm me kryeministrin Rama historinë e tyre frymëzuese dhe se si përballuan sfidat mëdha në jetë, por nuk u ndalën drejt suksesit. U zhvendosëm në Tiranë me shumë pak mundësi ekonomike. Prindrit shisnin fruta e perime dhe më pas hapëm një dyqan poshtë shtëpisë. E kishim shtëpinë në katin e dytë. Babai nuk ishte në shtëpi atë natë. Dëgjuam një zhurmë të madhe dhe shumë njerëz jashtë shtëpisë thonin kanë vdekur. Gjyshi hapi derën dhe u doq komplet dhe na kanë shpëtuar njerëzit. Kemi dalë nga balkoni. Mori flak. Shtëpia edhe dyqani u doq, por e gjithë investimi i jetës u shkrumbua përpara syve tan. Të shumtë ishin ata që i këshilluan të largoheshin nga Shqipëria, megjithatë motrat sipërmarrëse kanë treguar edhe nisjen e rrugtimit të tyre ndërsa kanë ndarë edhe momentin e vështirë, duke thënë se e kanë nisur të gjitha aktivitetet e tyre të biznesit, duke dhënë fillimisht me qira fustanet që ato të dyja kishin. Do të ndalemi në të tjera zhvillime tani më në Virtual Words. Bëhet fjalë pikërisht për grevën e fermerëve në të gjithë Europën që ka kapluar disa nga kryeqytetet më të rëndësishme. Kësaj greve i janë bashkuar edhe fermerët polak, të cilët kundërshtojnë planet e qeverisë sa i përket ndryshimeve klimatike. Ato kanë shkuar në pikën kufitare me Ukrainën, ndërsa protestat kanë shkaktuar ndërprerje në 250 vende në mbar vendin, duke bllokuar kështu rrugë, autostrada, por gjithashtu edhe hekurudhat. Fermerët grevist shprehin zemërimin e tyre në lidhje me masat e Bashkimit Evropian për ndryshimet klimatike dhe futjen e produkteve bujqësore ukrainase në vend. Mediat polake dhe postimet në rrjetet sociale
tregojnë rradh të gjata traktorësh në disa pika kufitare me Ukrainën dhe në autostrada përreth qyteteve të gjithë vendit. Presidenti francez Emmanuel Macron ka vendosur që të ndërmarrë një strategji sa i përket uljes lindshmërisë në vendin e tij. Franca përballet me një sfidë të madhe pasi sipas qeverisë franceze, niveli i lindjeve ka rënë prej më shumë se një dekade dhe në vitin 2023 ka pasur një rënje me 7% krahasuar me vitin para prak. Presidenti francez Emmanuel Macron ka njoftuar një plan të ri duke përfshirë testimin për fertilitet për personat deri në moshën 25 vjeçare. Në retorikën e përhershme të politikëve franceze, niveli i lindjeve në vend ka qenë temë prekur, pasi ato e shohin si një faktor shumë të rëndësishëm që Franca të konkurrojë ndërkombëtarisht sipas asaj që raportohet nga mediat ndërkombëtare. Megjithatë, ky plan nuk ka hasur në pëlqimin e të gjithëve, pasi shumica e njerëzve e shohin me skepticizëm, pasi e konsiderojnë si një ndërhyrje në jetën intime dhe zgjedhjet personale. Kjo pasi vet presidenti francez Emmanuel Macron nuk ka zgjedhur që të bëhet baba ende. Kemi dëgjuar shpesh herë në historitë e dashurisë se ndoshta takimi i parë është edhe ai më magjiku, ku ti kupton nëse ke kimi me personin me të cilin po njihesh. Megjithatë, duket se pas takimeve të para nuk ka vetëm situata të cilat janë të këndshme, por edhe situata të sikletshme. Bëhet fjalë pikërisht për një grua në Arizona e cila pas takimit të parë me një mashkull ka vendosur që t'i dërgojë atij më shumë se 159.000 mesazhe përgjatë një periudhe 10 mujore pasi patën edhe takimin e tyre të parë. Në atë kohë autoritetet pretenduan se ajo kishte dërguar vetëm 65.000 mesazhe pas takimit të tyre të parë, por dokumentet e policisë të bëra publike tregojnë se gruaja 31 vjeçare dyshohet se ka dërguar edhe shumë mesazhe të tjera. Policia ka gjetur disa tekste shqetësuese si unë do të bëj sushi me veshka dhe shkopin me kockat e duarve. Kjo bëri që oficerët e policisë të dyshojnë se gruaja vuante nga një sëmundje mendore pasi kishte vendosur që të mos të rriqej nga pëlqimi i saj për mashkullin me të cilin kishte pasur thjesht një takim. Kancelari gjerman Olaf Scholz po viziton Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ndodhet në Washington, ku ka pasur edhe një takim me presidentin e vendit Joe Biden dhe kanë diskutuar sa i përket ndihmave për Ukrainën dhe nevojën urgjente që Kongresi t'i miratojë ato. Por përgjatë vizitës që e ka pasur në Senatin Amerikan, kancelari gjerman Olaf Scholz ka gjetur edhe sozin me sa duket sipas një fotoje të publikuar në rrjetin social X. Ka qenë Olaf Scholz i cili ka publikuar edhe lajmin edhe foton, pra më sakt duke pyetur se kush është kush dhe bëhet fjalë pikërisht për senatorin Chris Cohn, i cili ka një ngjashmëri të jashtëzakonshme me kancelarin gjerman Olaf Scholz. Në komentet e bëra në rrjetet sociale, në fakt thuhet se Scholz është një ndër herët e pakta që është faqet kaq i qeshur. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë të Virtual Words. Unë ju rikujtoj se për informacionet më të fundit mund të informoheni në abcnews.al, si dhe të na dëgjoni në radio ABC 105 FM. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë miropafshim. Je përheqën, je pa të shirushëm, nërgada!